Marrëveshja me Italinë për emigrantët afrikan me Shqipërinë mund të jetë shembull për të tjerët, deklaroi kryeministrja Gjorgja Meloni në Zagreb. Përsa I përket marrëveshjes me Shqipërinë, mendoj se është një marrëveshje shumë inovative dhe shumë inteligjente. Dhe u pritë me shumë interes nga partnerët e tjerë europian. Padyshim që varet nga aftësia jonë për ta bërë atë të funksionojë në mënyrën më të mirë të mundshme. Numri 1 I qeverisë italiane thekson se ky mund të jetë një shembull për të marrë dhe për të përsëritur, veçanërisht nëse funksionon mirë nga ky konvështrim. Në fillim të këtij muaji, kryeministria italiane Gjorgja Meloni dhe ai I Shqipërisë Edi Rama njoftuan një skem të re fal të cilës Italia të përpiqet të ulë numrin e emigrantëve duke ndërtuar dy qendra në Shqipëri. Që fillimisht do të strehojnë rreth 3000 njerëz kur ato do të hapen në pranverën e 2024-s, raporton agjencia e lajmeve Reuters. Plani u kritikua më një herë nga ekspertë dhe aktivistë të drejtave të njerëzit, si ligjërisht I ndërlikuar dhe kërkon procedura të gjata që mund të vendosin një barr të pajustifikuar për emigrantët.